Historitë e suksesit kanë edhe dilema. Pas lumturive të mëdha fshihen dhimbje. Sakrificat lën shenja. Sodermix ka efekt fantastik në zhdukjen e shenjave të vjetra dhe të reja në lëkurë të ngelura nga plagët, operacionet, djegjet. Ndihmon në trajtimin e çrregullimeve dermatologjike si psoriaza dhe iktioza. Mund të përdoret tek fëmijët e sapo lindur apo shenjave të diellit. Kujdesu për veten duke aplikuar 2 herë në ditë kremin Sodermix për 30 deri në 90 ditë. Sodermix, ndihu mirë me veten. Produkt zviceran sjell në Shqipëri nga Incomed.